Gjykata e Posaçme ka rrëzuar kërkesën e prokurorisë për konfiskimin e pasurisë Altin Hajrit, pronarit të Golden Resort. SPAK ishte kërkuar kalimin e kësaj pasurie në favor të shtetit, po kjo kërkesë është rrëzuar nga Gjykata si e pabazuar. Menjëherë pas këtij vendimi, SPAK ishte drejtuar me të njëjtën kërkesë për konfiskim Gjykatës së Posaçme Apelit, e cila ka caktuar datën 20 maj për seancën e radhës. Golden Resort është pasuria e parë sekuestruar nga Operacioni Forca e Ligjit. OFL vendosi sekuestrimin e këtij kompleksi pasi Hajrat u dyshuan për rrëmbimin dhe ekzekutimin e Jan Prengës, por ende kjo akuzë nuk është vërtetuar ndaj tyre. Ndërkohë hetimi i SPAK për mos justifikimin e pasurisë nuk e ka bindur GJKO-n, e cila e ka rrëzuar konfiskimin. Aktualisht Golden Resort është në menaxhimin e agjencisë së aseteve të sekuestruara. Altin Hajri dyshohet se ka rrëmbyer më 17 janar 2020 Jan Prengën në Kamës në bashkëpunim me persona të tjerë, duke e dhunuar rënd dhe mëtej e kanë transportuar drejt kompleksit të dasmave në pronësi të tij Golden, ku dyshohet dhe të ketë ndëruar jetë si pasojë e plagëve. Ndërkohë, trupin policia nuk ka mundur të gjejë pavarësisht kërkimeve të shumta.